Edhe pse na ndan pak konga çelja e sezonit turistik, kryetari i shoqatës së hoteleriturizmit për Degën e Durrësit, Eduard Gjepa, shprehet se po punohet në mënyrë intensive për të arritur objektivat e operatorëve turistik. Por Gjepa na njeh edhe me disa nga problemet kyçe që do të përballen turistët në vendin tonë nëse nuk do të ketë bashkëpunim mes institucioneve lokale dhe operatorëve turistik. Hapja dhe krijimi sa më shumë hapësirave publike. Ku ka filluar, si më thonë, hapja hapsira publike trotuaret, hapsirat publike që kanë qenë të ndërtime pa leje, dhe më thonë, janë masa që po meren. Krijimi i parkimeve, duhet pa tjetër që të krijohen sa më shumë parkime për turistët që vinë, për autobuzët turistik dhe për gjithë qytetarët të cilët, qytetarët shqiptarë që frekuentojnë Durrësin. Sa më shumë sinjalistika, sa më shumë pika informacioni turistik që janë shumë të domosdoshme për të marrë informacion për gjithë lëvizjen turistike të qytetit të Durrësit. Pastërtia e qytetit të Durrësit dhe e gjithë siteve muzeale është shumë e rëndësishme që të jetë perfekte. Zgjidhja e trafikut në qytetin e Durrësit. Zgjidhja e trafikut në qytetin e Durrësit, duke qenë se kemi edhe një punim të Velierës që akoma nuk ka marrë zgjidhje, mendoj që kjo duhet të jetë pika më kryesore që qoftë nga bashkia, qoftë nga qeveria, qoftë nga gjykatat për të dhënë një zgjidhje kësaj pune, që qyteti i Durrësit të sistemohet përpara se sa të fillojë sezoni turistik dhe të zgjidhet problemi i qarkullimit makinave dhe i trafikut që është shumë i rëndësishëm. Si pas ti, edhe përgjatë këti sezoni veror, pritet të ketë pushues nga Evropa perëndimore dhe ajo lindore. Krijimi i kushteve sa më të mira në infrastrukturë, për mikpritjen e pushuesve është kusht për thithjen e sa më shumë turistëve. Mendoj që ky vit do të jetë një vit më i mirë se sa vjet, sepse ka disa ndryshime dhe ka disa lëvizje në pjesën e turizmit. Objektivi operatorëve turistik është që Shqipëria të mos ofroj vetëm turizëm sezonal gjatë muajve të verës, por në të gjithë periudhën e vitit, në verë duke shfrytëzuar bregdetin, ndërsa në dimër turizmin malor.